Derisa nxënësit shqiptar për vite të tëra vazhdojnë të mësojnë për libra në tekstet e të cilave ka gabime të shumta gjuhësore dhe drejtshkrimore. Fakte të shtrembruara në përmbajtje dhe tekste në të cilat ekzistojnë fjalë ofenduese dhe me informata të gabuara për shqiptarët, qeveria e Maqedonisë sipas kërkesës së Athinës zyrtare duhet që brenda 4 muajve të largojë nga tekstet shkollore irredentizmin dhe hartat gjeografike në to. Kjo pasi shefi i diplomacisë greke Nikos Kocias dje ka kërkuar formimin në një komisioni të përbashkët Bashkët Greko-Maqedonas, i cili nga nëntori duhet të filloj të kryej punën e ti. A i ka shtuar se zgjidhja e këti kontesti është i domosdoshëm për antarësimin e vendit në strukturat euroatlantike, duke e cilësuar si hap shumë të rëndësishëm. Nga ana tjetër, përfaqësues të qeverisë, Maqedonisë dhe opozitës komentojnë idenë e Greqisë për libra të korrigjuar të historisë. Televizioni Shenja i rikujton deklaratat e përfaqësuesve shqiptar në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës ndër vite, ku ata disa herë kanë premtuar adresimin e vërejtjeve që tangojnë shqiptarët. Më 1 nëntor të vitit 2012, zëvendës Ministri i Arsimit Safet Neziri ka thënë se është duke punuar intensivisht për tërheqjen dhe përmirësimin e të gjitha gabimeve që janë paraqitur në tekstet shkollore. Ai madje pati shtuar se janë formuar komisione për disa tekste shkollore për gjeografinë, historinë dhe muzikën, për të cilat sipas Nezirit kanë gjetur edhe mirëkuptim tek Ministri i Arsimit. Lëvizje sa më intensivim jemi duke punuar në këtë drejtim që tetë i kalojmë dhe të bëjmë tekste të reja, një nga rezultateve është edhe ky konkurs që e përmendi. Gabimet në tekstet shkollore vazhduan të mbeten prezente edhe në kohën kur Abdulaqim Ademi i BDI-s u vendos në postin e Ministrit të Arsimit. Ai disa herë pati premtuar se do të bëhet evitimi i gabimeve në tekstet shkollore. Ademi më 5 gusht 2014. Pati paralajmëruar se gradualisht do të zëvendësohen të gjitha librat në ciklin e ulët dhe të mesëm shkollor. Me këtë proces ne do të arrijmë të tejkalojmë edhe përmbajtjen kontestuese të disa librave shkollore, por gjithashtu dua të them që ne do të formojmë edhe një komision i cili do të shqirtojë dhe rishqirtojë disa tekste shkollore dhe ndoshta do të mund të tërhiqen nga përdorimi në të ardhmen. Edhe si libër shkollor, por ndoshta mund të tërhiqet vetëm një pjesë, ashtu siç parashë edhe ligji. Prandaj, derisa të përfundoj komisioni me punën e tij, ne nuk mund të japim një përgjigje precize se si këtë do të arrim ta tejkalojmë. Ademi më 3 tetor të vitit 2014 pati paralajmëruar ndërhyrje ligjore të cilat do të përfshinë veçanti librat që përmbajnë specifika të popujve që jetojnë në Maqedoni. Ne jemi duke punuar edhe në ndryshimin dhe përcimin e ligjit për tekstet shkollore, me qëllim që të krijojmë mundësim për përmirësimin e teksteve shkollore, veçanërisht ata që kanë bënë me specifikat e popujve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, që kanë historinë, gjuhën, kulturën, traditën e tyre këtu në Maqedoni. Në po të njëjtin vit, më 8 nëntor, Ademi foli mbi përgatitjet e propozim ndryshimeve me të cilat sipas tij, për gabimet eventuale duhet të kërkohet përgjegjësi nga autorët, recenzentët dhe shtëpitë botuese. Ne kemi inicuar ndryshimin e ligjit dhe derim tani kemi parapar disa alternativa që besoj që do të zgjedhim alternativën më të mirë që të ruajmë ndoshta edhe për të pasur një tekst unik, por më me rëndësi është përbërja ose përbërja e autorve, përbërja dhe komisionit të recenzues, por edhe procedurave tjera që të ketë një mënyrë të miratimit të teksteve me një konsenzus edhe nga autorët edhe nga recenzioni, dhe mbajtja e përgjegjësisë tyre për përmbajtjen e teksteve shkollore. Kështu që ne jemi në fazën e ndryshimit të ligjit me qëllim që të krijojmë një bazë juridike të mirë dhe të gjejmë një zgjidhje sistemore. Mirë po, problemet e tilla vazhdojnë edhe sot. Madje së fundmi ministri aktual e Arsimit dhe Shkencës Renata Deskovska ka deklaruar se fillimisht nevojitet ndryshimi i ligjit për tekste shkollore, ku më pas pason edhe një procedurë që kërkon kohë të gjatë deri në finalizimin e teksteve që do t'i zëvendësojnë tekstet paraprake. Procesot në revizija në uqebnici jasë për vjede në... Procesi revizionit të teksteve, unë këtë e bërat të ditur edhe më herët, nuk mund të kryet shpejt, vendosëm që për tekste të mos shkojmë për zëvendësim individual të se cilit liber, por do të filloj procesi revizionit të plot, së pari në planin e mësim dhënësve, programet e pastaj edhe për tekste. Varianti më i mirë do të ishte që të fillohet prej vitit të ardhshëm. Edhe për skaj presionit, opinionit dhe premtimeve të përfaqësuesve të institucioneve, tekstet me gabimet e ndryshme vazhdojnë të jenë në përdorim.